الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Falëndërimet, lavdrimet i takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Atë falenderojmë, prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavatet, selamet ja dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Vllazni, Allahu Jalla Jalaluhu suratul Furqan ka thënë: "Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athaman." Dhe ata të cilët nuk adhurojnë, nuk lusin me Allahun Jalla Jalaluhu dikon tjetër, nuk mbysin shpirtra që e ka ndalu Allahu Jalla Jalaluhu, wala yaznun, dhe nuk bëjnë zina. Mirë po nëse i bëjmë qëta, nëse i bëjmë ortak Allahu Jalla Jalaluhu, lusim dikon tjetër posa Allahu Jalla Shanuhu, mbysim njerëz, bëjmë zina, yalqa athaman, ka me pas gjuna, ka mundëshku ky njeri në ditën e gjykimit. Yudha'afu lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah, dënimi i tij do të dyfishohet, domethënë ditën e gjykimit kur do të dalim para Allahu Jalla Jalaluhu. Allahu Jalla Jalaluhu vazni nuk ka ajet që ka thënë mos bëni zina. Mirë po ka ajet mos ju afroni zinas. Domethënë tema të cilën do të flasim, zinaja dhe shkaqet e ndalimit të saj. Allahu Jalla Jalaluhu ka thënë: "Wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Mos ju afroni zinas. Mos ju afro zinas. Domethënë çdo rrugë që të çon në zina, ajo është haram. Pa marr parasysh a është e vogël, a është e madhe, a dush me bë, as dush me bë. Pse? Me sigurim nuk ka këtu. Mu siguru nuk ka me thonë vallaj unë të garantoj me vull të habitatit ta qësë që unë nuk bëj zina. Jo, s'ka mundsi këtu. Në qëse bashkohet një mashkull edhe një femër, atëherë do me thonë nuk ka sigurim kur gja. Për këtë duhet çdo rrugës mi adhon fund. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, masi që na ka tregu se prej mëkateve të mëdha janë shirku, mi bërë tak Allahu Jalla Jalaluhu, pastaj e ka bashku ato me mbytjen e nefsit, shpirtit, edhe zina. Do me thonë këto mëkatet e mdhaja janë që e shkatrojnë njeriun. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përmend këtu. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se njeriu nuk bën mu mbyt përveç se nëse i posedon 3 sene. Ka thonë: "Athayyibu zani", plaku zinaçar. Plaku zinaçar. Wa an-nafsu bin-nafs, nëse e ke myt një shpirt, atëherë do me thonë duhesh mi pa hajrin, edhe ty do me thonë me të myt. Që quhet në gjuhën arabe qisas. Edhe këtu kanë thënë dietar, do me thonë i ki 3 kushte, 3 copa, do me thonë ki me zgjedh njënën prej 3-ve, ose kimi ja fal, ose kemi kërku fidje, ose kemi mbyt. Njëna për e të 3-ve, do me thënë,
është e drejta jote. Po dush mi ia fal, Allah i shpërbleft. S'po dush mi ia fal, e drejta jote është. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazni ka thonë la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Nuk është zinaçari besimtar gjatë kryes së aktit zinas, domethënë gjatë marrëdhënieve nuk është besimtar. Domethënë ngritet imani për atij personit, sikur që ka ardhur në hadithin tjetër, idha zana ar-rajul kharaja minhu al-iman. Kur të bën zina njeriu i del imani, fa kana alayhi ka dhulla, edhe do të bëhet sikur çadër, sikur pengesë, domethënë kaminet mbi kokë, fa idha inqata'a raja'a ilayhi al-iman. Nëse kur ta kryen aktin, atëherë domethënë imani i tij kthehet. Nëse bën tauba, pendohet Allahu xhela xhelaluhu. Këto ndoshta disa dënime nuk po i shohim na këtu në dynja. Ka njeri knaqet, thot abe hoq, se dishti shka do me thënë ajo, ky tjetri arsjetot, ky tjetri abe në qose e lyp, edhe qika jem u bo dhe gruja jem u bo. Mirë po kur do të dalim për Allahu xhele xhelaluhu, qëfar do të thejmë në Allahu xhele xhelaluhu? Një rast që na përshkruan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithi është i gjatë, cilën e transmeton Imam Bukhariu në sahihun e tij, thot kemi dal me Gjibrilin alaihi salam. Ka dal pejgamberi alayhis salam në udhtim me Gjibrilin alayhis salam dhe po i ndëgjon disa gjurmë, zan po ndëgjon. Qala fattala'na fihi fa idha fihi rijalun wa nisa'un ura. Ka thënë kur po i shikojmë ato zan, po i shohim burrat edhe gratë lakuriç. Po i shikojmë ata, zjarmi po i vjen prej poshtit e prej naltit. Atër, kur për i vjen ai zjerm, aty po i del një farzani, po i del një bërtime e madhe. Fa kultu men haula ja Gjibril, pejgamberit alayhis salam i ka interesu, se nuk e ka ditë pejgamberi alayhis salam, ka thënë kush janë këta ja o Gjibril? Haula i zuna, ka thënë këta janë zinaçart. Këta janë të cilët kanë bë zina në dynjë, do me thënë kanë bë zina, e ky është dënimi atij personi, do me thënë që bën zina. Për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazni ka marrë besatimin e atyre, do me thonë, të cilët nuk kanë mi bo ortak Allahu xhele xhelalu, ja kanë dhënë besën sahabët, nuk kanë me vjedh hajna, nuk kanë mukon, edhe nuk kanë me bo zina. Do me thonë, për 3 sene ja kanë dhënë besën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ky hadith po ashtu gjendet sahih në Bukhariut dhe të Muslimit, nga Ubadat ibn Samit, thot se ja kanë dhënë besën pejgamberit alayhis salam, që nuk kanë mi bo shok Allahu, tortak nuk kanë mi bo, shirk nuk kanë mi bo, Allahu xhele xhelaluhu, nuk kanë më konë hajna me vjedh, mirë pa dhe nuk kanë me bo zina. Edhe në kod pejgamberit alayhis salam kanë mujt njerëzit me bo zina, sikur që ka qenë me atë sahabijun, kur e gjujtë, në me thënë, kur e gurzun, e gjujti një guri dhe ja tha një fjalë të randë. Pejgamberi alayhis salam tha mehlen, nga dal. Vallahi ka thonë, po të ubeja këti personit ju kish pënda në Medine, i kishte mjaftu, pse? Ka qenë shumë i sinqert kur është pëndu. Ka bo mëkat, ka bo gjina, ka bo zina, mirë po është pëndu shumë sinqerisht të Allahu xhele xhelaluhu. Për këtë pejgamberi alayhis salam ka thënë nga dal, mos e ofendo ashtu. Imam Ahmed ibn Hanbali rahimahullah thot, nuk e di një mëkat tjetër mas mbytjes se njeriu që Allahu xhele xhelaluhu e ka, nuk di do me thënë një mëkat mas mbytjes se njeriu që është më e madh se zinaja. Pse? Me bo me hin detalisht të këqijat e zinas edhe të metat, vallahi keme dal një vëdhim që si të madhe do të me shkrujt. Mas pari, smuje të ndryshme për hapën. Smuje të ndryshme. Pastaj, fmit lindi nuk dihet se kujna është, dikush pëdhët, abat adenen e bojmë na dhe e kuptojmë. O vllav jam, ti e kupton, po se pranon ti. Sigur që shka ndodhë. Ka shku gruja me fmin te baba e dhëndrit. Baba e dhëndrit pëdhët, me ditun që është që këtë gjalli tem, unë për marrë halal,
po thënë që çikat edhe me 70 tjerë pas ka flejt. Kështu që nuk e pranon gjithkush ato. Për këtë arsye Allahu xhele xhelalu ka thënë mos ju afro zinas. Ibn Mundhir rahimahullah thot është vërtet se ai cili e pin alkoolin vazhdimisht kur të takon Allahun xhele xhelaluhu është sikur ai që i ka dhuru putnat. E nuk ka dyshim se zinaja është më e rëndë se pirja e alkoolit. Wa a'zam min sharbil khamr. Ka thënë edhe më e rëndë se pirja e alkoolit, zinaja. Për këtë arsye vllazni, Allahu xhele xhelaluhu ka ndalu dosane, shkaqe do me thënë të cilat çojnë zina. Cilat janë ato shkaqet? Ka thënë e para shikimi. Allahu xhele xhelalu ka thënë Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, thuaj besimtarve në t'i hulin shikimet. Shikimin më ul. Apo unë kur gjë se kom qëllimin e keq, veç pe këshyri asen. Jo vllav jam ti tash e këshyr, po herën tjetër bën zina. Tash e këshyr, veç herën tjetër të bëhet që ky gjuna i vogël bëhet shumë thjesht. Pse sikur njëri që tha, që e bëna një gjuna, thash astaghfirullah dhe më fal. Nuk është ajo ashtu. Allahu xhele xhelalu ka thënë ulni shikimet. E lëshimi i shikimit bëhet zakonisht në për rrugë. Në për vendet ku gjenden, domethënë ku ka njerëz, ku ka shumë njerëz, femra, meshkuj ka, apo në anë të televizorit. Ka mundësi edhe në anë të televizorit. Qyr, a pikëshyrim marikenkat, pikëshyrim domethënë kush është më e bukur e Kosovës. Që kjo është shumë synin e mirë paska, kjo bust e mira, kjo hunën e mirë. Do me thënë që shto njeri hinë gjuna dhe nuk e kupton. E Allahu xhele xhelalu ka thënë Qul lil mu'minin, thuaj besimtarëve në t'i ulin shikimet. Ose me anë të gazetave, këshyr manekenka të ndryshme, jo kjo pirika mirë, kjo spirin mirë, ajo pirin mirë. Do me thënë kështu njeri hinë gjuna edhe nuk e vren vetë. Do me thënë e para është lëshimi i shikimit. E dyta është dalja e grave rrugëve. Gratë nuk janë për rrugë. Gratë, Allahu xhele xhelalu ka thënë waqarna fi buyutikun, qëndroni në shtëpia tuaja. Edhe mos dilni si xahil, sikur që shkeni dalë në xahiliet, në kohën e ignorancës, mos dilni ashtu. Tash, mashallah, çet hambulesën, çet një 2 litra parfim, e parfimos veten e vet, që njerit mi u gërdit edhe minet afër asaj, se jo mi ardhe era mirë. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë cila femër del e parfimosëm nga shtëpia e saj, ajo është zinaçare, ajo është zinaçare, ajo është zinaçare. Ka thënë ne shkon edhe në të latë, sikur që është latë njeriu prej xhunubllëkut, që ashtu ne shkon edhe në të pastrohet. E treta është hyrja e burrave të huaj te gratë. Hyrja e burrave të huaj te gratë. Ka mundësi mu kon të afërmit të burrit, ka mundësi mu kon të afërmit të grus, dhe me thonë me hynë të gratë e huaja. Gruja jem është e huaj për vllavin tem. Vllavi jem nuk ka nevojë me net me gruan tem e vet. Ose me net dhe me thonë një afërmi im. Abe tezak jemi. Jena tezaka jemi. Mirë po në këtu kemi barikad, kemi blok. Një blok do të me qitë madh, ti ki pun me mu, ti e tezak me mu, me gruan tem si e tezak kur gjë s'ki. Se nesër mas nesër me bë me vdekun, e pysim me siguri gruan tem, a jenë pajtim mu martu me kunatin tonë. Sikur që ka qenë tradit, do me thonë, para 20-30 viteve, 40 viteve, kur ka vdek antari familjes, e kam pyet pleqt, a je razi me nej, do me thonë këtu, apo do në mu martu, apo do në mu martu me kunatin, apo me një, do me thonë, familjes, ka dash mu martu. Masi që është si motër, unë e di se me motër nuk lejot mu martu. Se të na thëjnë, habe, hoqës, unë e kom ato si motër, ajo më ka bo izmet, izmetin që ka bo Allah e shpërbleft. Mirë po, ka dosene që është halal edhe haram. Transmeton Imam Buhariu edhe Muslimi në Sahihun e tyre nga Uqbet ibn Amir
se pejgamberi alayhis salam thot iyyakum wad-dukhulu ala an-nisa, kuku për ju me hyrje te gratë. Një njeri prej ansarëve tha ja Rasulullah, afara'ayta al-hamu, tha ja Rasulullah, po me qenë i afërmi, hamu do me thënë i afërmi burrit. Ja Rasulullah, me qenë i afërmi, ka thënë i afërmi është vdekje. Veç në vdekje do me thënë mund është me im, pse aty mos u tut se kur gjë s'u bën. Se nëse është gjallë, atëherë do me thënë nuk ka siguri kur gjë. Nuk mundet kërkush me siguru kur gjë. Vallahi, me qindra raste tash kemi do me thënë, kemi qindra raste të cilët njerëz do me thënë po kanë telashe për këto. Di shumë raste që vallahi po vjen edhe keq me i tregu bile ato rastet, se sa raste ka ndodhur do me thënë që ashtu me tafërmin e vet. Pse? Zakonisht njëri me tafërmin e vet kur nuk i shkon mendja se bën diçka. Mirë po kur ta sheh, mas një kohë, shtatzane, jo ato, jo këto, jo telashet, atëherë do me thënë e vren vet. E vren domin do me thënë që e kam bu. Para disa muje kemi pas vetë rastin do me thënë u konë edhe në televizor, në klan Kosova u konë. Në poj që ka ndodhë vrasje. Edhe ai me tafërmin e vetë. Një rast tjetër ka ardhë, o hoqë këqyre më mos kemi magji helbete. Se kur vlau ka me shtang, çka ka bo? Pidhëm çka ka bo? Valla që e ka zën grunë e vetë me tafërmin e vetë. Po thëm, kur po i thojmë na haram është ju po thuni ekstremista. Ju po thuni terrorista kështu. O valla, ma mirë po non që tu terrorist, se mu bot tolerant shumë edhe tani mi ra pishmanit, sikur ti që shpi pishmanit. Po s'po di çka me bo dhe çka me e keqja, a i ka punu atje në Zvicër, i ka qu para grus vetë edhe gruja vetë e ka majt ashfalirin e vetë. Kjo është ma katastrofë. E aj tjetëri, do me thëmë me njës raste, do me thëmë tash me i tregu, ka shumë raste. Për këtë arsye, ku ka thënë Allahu Gjellë Gjellalu ndalu, mosin filosofi. Mosin filosofi me thënë, një ba ta jenë kona tërë ashtu, tash na jemi ndryshe, jo, s'ka mundësi. Vallahi na bura kur së mbo ma mirë se sahabet. Këto ajetet kanë zbrit kohën e sahabeve. Në kohën e sahabeve kanë zbrit këto ajetet, për këtë arsye, ne duhet me punu. Edhe duhet me punu deri në ditën e gjykimit. Deri në vdekje duhet me punu me këto ajete. Tjetra është e katërta, vonesa e martesës, me vonu martesën. Pse? Nuk ka mundësi, mundohet me gjetë arsyet shumëta, dikujt edhe i kalon koha, jo hundën e gatë, jo e shkurt, jo nuk është e bukur, jo nuk ka pasuri, jo nuk ka me peqe, me ata, me këta, o vëlla ti ashtu, as njoni prej xhallarëve që tu nuk e ka marrë. As njoni prej qysh po mendoj shti me marrë grunë, kërkush nuk e ka marrë qashtu. E ke marrë pa mbulesë, ndershme, e ke qitë mbulesë, elhamdulillah. Mirë po në qësë janë nisi shështu mi gjithë vetës arsye, ke mu bo shkaktar që ki me ranë zina. Pse? Sidomos në këtë kohën e fitneve tash, në kohën e fitneve që shpo jetojmë, do me thonë shumë letë është njeri me ranë zina. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, hadithin që në transmeton Ibn Mas'udi radiallahu anhu, ja ma'shara shabab, o ju të rritë, men istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar. Ka thënë o ju të rritë, kush ka mundësi prej jush mu martu, në të martohet. Pse? Sa ja nal e ul shikimin, wa ahsanu lil-farj, edhe ma mirë do me thënë është për mashkullin, e mbron mashkullin, nuk len me bo zina, nuk len me ranë zina me bo zina. Për këtë arsye, duhet në çdo herë mi u kthy, do me thënë këshidhave profetike, këshidhave pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në qëse dëshirojmë me qenë rahat në dynja, po ashtu rahat me qenë edhe në akhirat. Se pejgamberi alayhis salam e ka ditë, edhe në kohët pejgamberit alayhis salam, ka pas do me thonë prej sahabeve të cilët kanë këshyrë, sikur që të regohet për ato, ka thonë, ja Ali, la të të bi'ë nëdhra të nëdhra, fa inna leke l'ula, wa lejse leke l'akhira, o Ali, mos i paso shikimet,
se e para jot është e jotja, ndërsa ato tjerat nuk janë. Dhe me thonë të e ke pa një femër, edhe tash e ke ullë shikimin, nuk kry puna, ato e ke pa dashje, për ato nuk regjistrohet gjuna. Mirë po qysh regjistrohet gjuna, në që se nuk e ullë shikimin edhe ti vetëm e manë drejt shikimin, atër dhe me thënë e regjistrohet gjuna. Ndërsa ti në që se e ullë shikimin minjerë, inshallah për ato nuk ke gjuna. Pejgamberi a.s. thot, idha khataba ilejkum men tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Nëse vjen dikush me lyp vajzën e juaj, që ju ja pëlqeni fenë e tij, moralin e tij, jepjani. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Nëse nuk e bëni ju kët, atëherë do bëhet fitne janë tokë. Pse? Ajo nuk don mu martu me kondushti mu martu. Ajo nuk pranon, do me thënë atë burin që a jep ti, ajo bëhet lavire, hec rrugve, del mu shetit me shoqet e veta e prishin, qesin ndoshta dhe drog, në qesin ndoshta dhe hapa tepshit, edhe ajo do me thënë prishet qështu. Pse? Se baba s'po mjep. Në qëse është njeri musliman, i moralshëm, ka edukat, ja ka frikën Allahu xhele xhelaluhu, atëherë duhet me dhënë atë vajzë për mos mu bë çrregullim tokë, për mos mu bë fesat në tokë, për mos mu prish vajza, ma mirë jepe. Pse? I kam pyet disa prej të parëve tonë, ka thënë kujna e japish vajzën tonë? Ka thënë ai i cili ja ka frikën Allahu xhele xhelaluhu. Ka thënë nëse e don edhe respekton. Nëse nuk e don, bilem zullum nuk i bën. Pse? Se ai ja ka frikën Allahu xhele xhelaluhu. Ai njeri ja ka frikën Allahu xhele shanuhu, e din që nuk po e don, mirë po zullum nuk i bën. Nuk shkon në gjys natës mu qua dhe me rej grun, sikur që shpëndodhin do me thënë raste të sakta 100%. Vjen gjys natës, i pit, edhe qote e rend grun, i thënë dyrt, i thënë dritarët, bën të lashe. Për këtë arsye, duhet mi azgjedh vajzës një djalosh, i cili ja ka frikën Allahu xhele xhelaluhu. E pesta është për hapja instrumenteve në për shtëpit, apo muzika, ndëgjimi muzikës, sikur që kanë thënë, muzika është postjeri i zinas. Do me thënë, ajo ta bjen zinan, dal nga dal. E tash për fat të keq, nuk ka do me thënë një klip, një spot që inqizohet, përveç se të lakuriq, tu puth, tu desh, tu la moshkëlli me femër, do me thonë krejt, edhe gjyshja me agjibabën bashkë e këqyrin edhe thënë, mashallah, mashallah. Gjyshja me agjibabën. Apo në familje e këqyr, do me thonë qika 14 vjeqare, nana aty, baba aty, edhe kur hiç nuk i vjen turp, nuk i vjen mare, me këqyr para nanës, para babës që shpo puthen. Do me thonë kjo është kaktare që të afron të zinaja. Edhe kjo do me thonë duhet mu ndalu, mu largu, me i këshidhu vajzat, me i këshidhu fmit tanë, që mos me i këqyr ato spotet e fliqta që janë. Muzikës në përgjithësi me ju ndalu, me ju largu, mirë për dhe aty me spoteve që janë, do me thonë lakuriq, si do mos rinia, do me thonë me ju largu asaj, totalisht me ju largu. Edhe mos milon afat. Pse? Se sot ndëgjon, nesër e përqaf dikon, mirë po mas nesër ban edhe zina, sikur që shkanë thënë dietarët. E gjashta është devijimi disa burrave të cilët i tradhojnë gratë e veta. Devijon burri, ele namazin, ndoshta ka qenë prej namazlive, po prej atyre burrav që veç namazin ndoshta që i ka mungu. U ka një moralshëm, u ka një mirë po, gjynohet njëna mas tjetrës, ka ardhur edhe që tu u prish, u bot dhe juth. Është prish krejt, edhe shkon e tradhton gruan e vet. Pse? Se mendon që gruaja vet më ju ka bë si nona vet, sikur që shpothojnë disa, a be hoq thot, gruaja më ka bë si nona jem, a e ka haramo me flet me atë gru. Shkon edhe tradhton gruan e vet. Le që ka tradhtu, ka bë zina, mirë po ka pru edhe smuje shpi. Sikur që ka ndodh para 5 ose 6 viteve që ka dalë në RTK, njeri ka punu në Itali,
ja ka ngjit sidën grus, edhe fëmia vetë ka fitu sidën. Do me thonë tash baba gruaja dhe fëmia do me thonë smut prej sidës. Pritet do me thonë me vdek. Ndoshta vdes njëri më herët, njëri më vonë, mirë po kryesore ajo sida nuk ka pshtin. Po ashtu tregohet edhe një rast në tokat arabe që kishte ndodhur. E tregon një hoxh këtë ngjarje. Gruaja ankohet për një farë smundjeje edhe shkojnë mi bë analizat në spital. Masi që shkojnë mi bë spital analizat, gruaja si del se ka fitu sidën. E ka smujën e sidës. Buri vet ja nis me ofendu ato në spital, edhe bërtet. Thot ti që po ma qet peqen, e që po mbohësh ti besimtare e mirë, që po agjeron tanën e tejtën e, po bën ato, po bën këtë, ti ka thënë këtë smuje. Ajo e ngrata s'ka ditë kur gjo. Ajo e ngrata po e din se është e pastër, nuk e ka tradhu as njëherë burin e vetë. Masi që ja nisin me shku, doktori i thot, motrës i thot, thire burin e saj, du me fol diçka. I thot burit saj, thot edhe ti duhesh mi bon nesër analizat me pasë kush e ka fitu, do me thonë mos e ki fitu edhe ti sidën prej grus, mas i ke bon marrëdhënie, atër me siguri ke fitu edhe ti sidën. Masi që ti bojnë analizat, jo, i burit thot, jo, unë s'kam nevoj. Pse? Që ju e keni gjetë, unë s'kam nevoj. Masi që ja bojnë analizat, verifikohet se burja ka pru, do me thonë, gruaja sidën. Për këtë arsye, kjo është dënimi, do me thonë, dynja. Ai njeri, do me thonë, që tradhton gruan e vet, ai njeri që mashtron gruan e vet, ai njeri, do me thonë, që mundohet mi shfrytzu gratë e huja, motrat apo gratë njerëzve të huj, apo sigur dikush që është thot, apo unë smartona pse s'kom nevoj, masi kom mundësi me ndru çdo natë, pse mu martua jam budall tash mi lidh kamta. Mirë pa, ajo ka pasoja. E pasojat e atynve janë të mëdhaja që ndoshta paguhet me jetë. Paguhet me jetë ajo pasoja. Për këtë arsye kemi edhe shumë raste, do me thonë, që njerëzit masi që i kanë tradhu gratë e veta, masi që kanë bo, do me thonë, zina, kanë gjetë smuje të ndryshme që vallahi ndoshta mjekësia ende sot angazhohet për me i gjetë ilaç atyve smujeve, mirë por nuk mundet me i gjetë. Për në fund e kemi edhe një vrejtje, do me thonë, që dhe quhet me këto telefonat me kamerë që janë. Ne për fat keq, do me thonë, fakultet gjatë studimeve, atër kanë dalë pak në modë, do me thonë 2005-2006 telefonat ma treja, ma asi, një doktor që na jip ke gjuhë arabe, na këshilloj ka e dike që na jemi hoxhallar, na nuk bëjmë mirë, po këshilloj ka ata studentët tjerë se ka pas aty edhe të nuk e kanë pas këtë drejtimin e hoxhallëkut. Gjuhë arabe, do me thënë, letërsi kanë mësu. E para se me fillu mësimit, thoj ke frigojni Allahu xhele xhelaluhu, mos i fotografoni vajzat. Pse? Po e fotografon vajzën me telefon, edhe tash për e merë zdi me Photoshopa, me këto programe tjera, pja pren kokën e pja qëtë, do me thonë, fotografin lakuri që asaj. Vetëm pja qëtë kokën aty, edhe tash për e shrydzana e ata. Pi thot, ja ki ma ardhë me mu, ja unë e kretë në fakultetin, ka me tash përnda fotografin të anda. Për këtë arsyen që se bëhet kjo kështu, atëherë është haram edhe telefoni. Sa gra janë shkurërizu shkaku i telefonit. Rastin tjetër e kemi në poj që ka ndolopet, që ka thirë njeri me bo hajgara, e ka lëshu grunë e vetë. E sa rastet tjera, do me thonë, që njeri, do me thonë, e ka lëshu grunë e vetë, e ka lëshu të fejumen e vetë shkaku i telefonit. Mirë be vlla, në që se ki ti gru edhe ke dyshim, pse ja blen atër telefonin në grus tonë? S'ka nevoj hiq mi ja ble, se edhe nona jotë, edhe gjyshja jotë, edhe stër gjyshi jotë kanë jetu pa telefona dhe kanë pas ma betet edhe raporte shumë ma të mira se ju që i keni tash, do me dhënë këto telefonat. Shko një blenë krus telefonin 500-600 euro, 1000 euro, edhe tani shko në ankohet. Në që se ke dyshime, atëherë do të mjë largu. Pejgamberi a.s. thot,
kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Çdo kush për ju është çoban, përgjithës, edhe çdo kush do të jep përgjegjësi për kopjen e vet. Fal amir alladhi ala an-nas ra'in. Kryetari, emiri tek njerëzit është çoban. Ai do të thonë ka më dhon përgjegjësi për kopjen e vet. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi war-rajulu ra'in ala ahli baytihi. Edhe njeriu është çoban, edhe ka më dhon përgjegjësi për anëtarët e familjes së tij, ka më dhon përgjegjësi për gruan e vet, për fëmijët e vet, për nanën edhe për babën e ka kçyr apo do të thonë ata që i ka pas në mbikëqyrje. Për këtë arsye, nëse vjen puna për më uprish fëmia jon, apo motrat tona apo dikush antari i familjes, ma mirë është të largohemi këtyre seneve, se vallahi tash ndoshta keshish kur t'ja blesh, mirë po ki me kajt mas 2 apo 3 viteve apo mas 5 viteve. Sa raste ka do me thonë që janë incizu qështu, të bo muhabet. Sa raste vallahi kemi ndëgju, të e nguc gruan e vet. Njeri të e provoku gruan e vet, do me thonë, apo e trathon apo nuk po e trathon. Tin që se ki dyshim, te gruaja jot mas mirë të lëshoj e gruan, edhe këqyre njona që është besnike, që është do me thonë, ajo e cila nuk trathon, ajo e cila e ka frikën Allahu xhalla xhelaluhu edhe të respekton ty. Për ndryshe, ma mirë është që munda do me thonë, ti shkon rrugën tana, e rrugën e vetë edhe kryet puna. Se kështu do me thonë, me marr telefonin, edhe me fol, me provoku grun, me pa apo më trathon, apo nuk po më trathon. Ajo që e ka frikën Allahu xhalla xhelaluhu, ajo nuk trathon, se e din se ka me dal një ditë para Allahu xhalla xhelaluhu, edhe ka me dhënë llogari para Allahu xhalla xhelaluhu për ato tradhimet, ato mashtime që po i bën. E lutim Allahun xhalla xhelaluhu që të na mbron familjet tona, që të na mbron neve do me thonë prej zinas. Lutim Allahun xhalla xhelaluhu që rinin të mbron prej zinas. Lutim Allahun xhalla xhelaluhu smurit tanë të shëroj, të vdekurit tanë të më shiroj. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. أسرد القنديل واشعل واشعل همة واركب